Dëgjojeni rëfimin impresionues pas kaq vitesh. Është këngëtari Frederik Ndoci që ka thyer heshtjen e gjatë. Ishte fillim viti 1988 dhe në i takim me Bujar Kapexhiun, pasi më dha një kopje të skenarit artistik, më komunikoi se duhej të bëja kinoprov për një rol kryesor të një kinokomedie që kishte shkruar dhe ishte aprovuar nga Ministria dhe Kinostudio. Vërtet, skenari e kishte një puthje mes meje dhe partneres, edhe që do t'ishte me Sadi Un e para puthje pa truk kinast, por originale në kinematografi. Bëm një 5-6 muaj prova me Sikur, me Cecilian, që ishte mjaft vajzë me ndihapur për kohën. Unë për vete fillova të ndjej sinqerisht diçka që më drithronte, por nga që isha i martuar, me urdhër partije, nuk isha shumë guxim që të mos çaja kokën nga pasojat që do të më sillte përsëri partia nëse do të guxoja. Kisha vite që nuk e ndjeja veten ai të lumtur, kështu që kërkoja lumturinë e plot. Mua të them drejtën, ajo puthje më shijoi shumë, që në provën e parë. Por që na u deshta përsëristin po thuaj sa shumë sa nuk më i mend sa kohë na mbeste bosh pa e përsëritur. Me këtë pyetje mund të zgjatem pafundësisht pse më pëlqen shumë. Por që vetëm në mënyrë emocionale për vitet që përjetuam ato muaj në Sheshxhirim, ku jeta ime ndryshoi përgjithmonë në karakterin artistik të vetëndjerit si artist shumë dimensional. Ndoshta ishte pikërisht defekti që e puthura në fund ishte aq e ndjerë dhe realizuar mjeshtërisht dhe eksaltisht, sa kur kaseta u pa nga blokmenët u vendos të mos ishte, sepse mjafton të puthja afër pianos në skenë. Unë kam një kopje originale me atë puthje të famshme që tronditi fëmijët e blok, ndoshta erotikisht dhe seksualisht, dhe ju kujtuan serialet e Electric Blue, që shiheshin aso kohë nga TV-t, te komedia edhe kështu edhe ashtu, kanalet kinjve në orët e vona. Jo, e vërteta është se nga që nuk kisha aq përvojë sa të shtiresha se po luaja roli, ndërko që ndoshta diçka ndjeni me siguri brenda nesh, edhe filluan të tërë të demonstrojnë se si duhet bërë. Edhe me të bega donë të me më demonstru se si. Është e vërtet se të gjithë dyshonin në ndonjë flirt të mundshëm dhe logik nga ne të dy, dhe donin ta kuptonin me dy e mos. Prandaj, sa po mbaronim një dubël me një ose 2 minuta gjatë si puthje, kur ngriheshim edhe leshrat e merimagave rotull, dhe gjohej shtop, edhe një dubël. Frederik, hiqe more dorën, ose lëviz vende pa vënd. Gjersa u bëra nervoz dhe ula të marrë veten nga rrahjet e shpeshtuara të zemrës, duke ju thënë se më duket se po ju fus në burg, se po më lë zemra. Të gjithë ja plasën gazi. Edhe njëherë prej fillimi, ne të dy e lexonim në sytë që prisnim pas dublit 2-8. Të fshihej dielli dhe të rrsohej dhe ekstazia të vazhdonte vazhdimin e saj, në ndoshta skenat paparashikuara në skenar. E shikoja partneren e skuqur e tëra dhe imagjinoja veten boj vjollcë, duke mbuluar ndo një stik kafshëror që dhe më teoritur edhe mund të lënë shenja. Harruam për shumë kohë që ishim në socializm, në diktatur, por që na doli gjumi, pas 2-3 javës kur na njoftuan e na dhan lajmin, puthja u hoq. Ky ishte kulmi, që pas të atyre orëve xhirimi vuajtje frenimeve, pas disa javësh na komunikohet se nuk u pranua skena, pasi nuk dukeshin shenjat mira dhe kameramanit i kishte shtuar mbulesa e ndonjë pamjeje, që është logike, por jo e mirë për realizmin dhe realizimin e skenës. Aso kohë isha në kulmi personal të shkëlqimit artistik, pas 5 roleve në filmat ndryshëm, me shumë reputacion, si në çdo stin, fundin gjakmarje, fluturën kabinetime, dasma e shtyrë dhe kur hapen dyert e jetës, si dhe disa trofe në skenat e festivaleve dhe aktiviteteve seriale në televizionet e tjerë. Pas pak ditëve bëra kinoprovën dhe shpejt më njoftuan se kisha fituar. Ishin ditë të para, ishin disa aktorë të tjerë me emër që konkuruan për atë rol të Andy Begës, por fatje solli i kisha unë i përzgjedhuri. Unë kujtoj kryesisht ato skenat e marrëdhënieve personale me rolin dhe me partnerët që kisha skena direkte, si me Tinka Kurtin, Robert Ndërnikën, me Cecilia Plasari dhe më shumë me Agimi, gjithashtu skena në kabinën telefonike me Medbegën dhe familjen e ti, groteske, në numur është për të vequar. Kështu shprehet këngëtari Frederik Ndoci, intervistën e cilë të ka publikuar panorama.com.al. Po me aktoren Cecilia Plasari, çfarë ndodhi pas këtaj? Në vitet e para të demokracisë, pas një karriere që pati në kinematografinë shqiptare,
ku edhe la gjurëm para 90-tës, si një ndër aktorët më talentuara dhe të bukura në atë kohë. Cecilia Plasari u largua drejt Francës, u nis drejt Parisit, ku prindrit e saj morën borxh për t'i paguar bilet në avionit. Si aktora jo bëhe famshme me komedin edhe ashtu edhe kështu. Cecilia luajti krah Frederik Ndocit me regji dhe skenar të Bujar Kapeqiu e muzik të Ardit Gjebres. Filmi prodhimi vitit 1989 nga Kinostudio Shqipëri e Re, pëlqehet edhe sot e kësaj dite. Cecilia Plasari ishte vetëm 23 vjeqe kur luajti në atë film. Ndërkohë Cecilia sot e ka ndërtuar jetën mes Shqipërisë dhe Francës, duke u angazhuar në jetën artistike atje, edhe aktualisht është pak më shumë se 50 vjeqe. Dhe ruan të njëjtën freski, edhe pse vitet kanë kaluar. Por nëse Cecilia pati fat që ishte në hapat e parë të karierës, kur ndërrua sistemi, teksa hasi vështirësi gjatë largimit, historia saj tregon se po ashtu, se shumë artistë të tjerë që kaluan jetën në komunizm, i dhanë gjithçka artit, edhe ajo, e në fund dolën pa i të varë për sa të gjithë shqiptarët, dhe nuk fituan asgjë. Por më dramatik janë ndryshe nga kolegët e tyre, në mbar botën, ata që ndruan do shtambetën edhe më të humbur, ma di edhe të pavlerësuar në 30 vitet e fundit demokraci. Kështu thuhet në publikimin e vjosa.net. Është si një lloj mallkimi i varfëria që shoqëron njerëzit e artë. Në rrëfimin e saj të publikuar nga Java News, Cecilia Plasari ka shfaqur revoltën e saj për prishjen e teatrit kombëtar në qendër Tiranës. Dëgjojeni rrëfimin e artistes. Jam në rrugë si për midis Parisit dhe Montpellier, ku më vjen një SMS nga Tirana. Më kanë thirrur për të kaluar një konkurs për një post pedagogeje në konservatorin e Montpellier. Prej disa vitesh që kur ika për herë dyt nga Shqipëria edhe e mblodha që ishte pa kthim. Hedh hera herës ndonjë kandidaturë për të kërkuar punë në jug të Francës, ku klimat e drita jonë janë të ngjashme me ato të Tiranës. Gria e Parisit nuk më prind, jam e pangushulluar që nuk mund ta bëj jetën atë dhe unë tim. Dhe ja, kërkoj pak Shqipëri në Francë. Ora është rreth 11 dhe mikja ime e dhe më shkrua në SMS, më në fund në teatr dhe një foto ku duket bashkë me i tjetër qëndrestare. Ka aq shumë përhumbje në fytyrat e tyre, aq shumë trishtim. Çdo me thënë e pyes, një foto tjetër. Goja e dashur e skenës teatrit kombëtar, të fotografuar me shpinë, disa rreshta poltronës të mbushur me njerëz. Jemi brenda në teatr, është SMS-ja e fundit. Pyetja ime, a jeni shumë? Mbetet pa përgjigje. Si ndërthuren histori, teatri, adheu, konkursin dhe të huaj për të mësuar të rinjt e botës. Nuk ka asgjë denigruese të konkurrosh midis plot francezëve tjerë, me kushte krejt barabarta, për një post, por ndihesh keq që ti e atje sepse në vendin tënd racë e aktorve po trajtohet si e gjëri që e djegin me aksit nga karagjoz të cilët duan t'i luajnë të gjitha rolet vetë, madje edhe atë të popullit. A nuk u përpoj që krye karagjozit të rikuperon të protest në studentve duke luaj të rolin e krye protestuesit? A nuk përpi që atërë të vëtë luaj rolin e krye televizionit? A nuk luan krye karagjozit rolin e krye galeristit në ekspozitat që organizonë krye ministri? E krye agentit për artist duke ftuar në palatin mbretëror të përzgjedhurit e ti? Artistët jashtë adheu, me shpresën se ata mund t'i duen për t'i bërë publicitet në rase pranojnë t'i shërbej. E krye humoristit duke treguar parcoleta cake anë në për Shqipëri, për para turmave të mbledura me urdhë. Mendjen e zemrën e kam teatrin kombëtar. Faleminderit.